Zonsenjani e pasiju në zorët përgjimet, bët akuzat rënda dhe qeveris Rama, ministrave dhe qeveris Rama, ne ju shka pasur edhe, dhe vlaj tuaj ka pasur edhe akuzat. Nuk. Si a është vlaj juaj, a ka probleme vlaj juaj me drejtsinë, a ka ndryshuar rrimën, pra si komentoni këto deklarata që kanë qarkullar dhe për studiet televizive? Janë shpifjet të mëshme, të cilat kanë qarkulluar jo vetëm të këtij lloji, por shumë kohë më parë kanë prodhuar, kur kanë sa herë që kam qenë aktivitet, kanë prodhuar dhe akuza të tjera, jo vetëm të pabazë, por persona që nuk i njoh, që arrestohet sekretari, ky punon aty, ky punon aty, babai kështu, nëna kështu, pra. Pra, ju thoni se vllai juaj janë ka akuza problem? Për çdo problem që ka cilindo person i rrethit tim familjar, nëse do të kishte qeveria që unë e kam të gjithën bashkë me institucionet e tjera në kurriz, do të kishte marrë masa, nëse nuk merresh në shkeljet ligjit qeveria, unë nuk kam asnjë mundësi të ofroj mbrojtje asnjë personi, qoftë ky familjar i imi apo familjar i largët, nëse unë do të isha minister dhe i familjar i imi do të kishte probleme me ligjin, do të ishte i pari që do të merrte me dënimin dhe me ashpërsinë maksimale gjithë ndëshkimin që parashikon ligji dhe nuk do të ishte i favorizuar nga ana e qeverisë që unë përfaqësoj. Në DNA-n time të plot nuk ka asnjë familjar dhe kam thënë edhe në studio që është një shpifje ordinere, asnjë familjar i imi në DNA-n time, sepse gjithë secili është në përgjegjësinë vet kur mbi 18 vjeç, por në DNA-n time të plot asnjë familjari imi nuk ka probleme me ligjin. Cila është marrëdhënia që keni me vllain tuaj për të cilin kanë ngritur dhe akuza? Kto janë gjëra personale për të cilat nuk besoj se interesojnë publikun dhe nuk besoj se janë. Meqenëse ka ardhur kohë të fundit në qendër të vëmendjes. Janë publik që vinë në qendër të vëmendjes se si apo se si jetohet jeta e gjithë secilit në private, unë nuk besoj se do t'i bëj në njërë publike, sepse aji është në jetën e vetë, është në punë e vetë, është me familjen e vetë edhe me fëmijit e ti, kështu që nuk jeton këtu, është emigrant, është tërësisht në punë e vetë.